Gati, 1, 2, 3. Dëllai i madh ju ka dhënë një sfidë të re të përthëruarve të publikut dhe kjo duket se ka sjellë shumë konflikte mes banorëve. Më në fokus ka qenë grupi i misës, konkretisht konflikti mes Merit dhe Sarës. Kjo skuadër për interesat e veta nuk donte ta fitonte lojën, ishte skuadra që vetëm më akuzonte mua dhe unë nuk i kisha prekur në asnjë moment. Më doli dhe Gjak nga hundët dhe sërish vijoja. Po të mos doja e prise litarin dhe Lia, mora dhe kërcenime nga Sara, u shprej ajo. Mendoj që për fjallin që më tha nuk kam reaguar fare, tha në anën tjetër Sara. Fjalla dashnor si pas Merit është totalisht normale, theksoj tuti ajo. Meri me sa duket më kërkon falje në prime sepse unë jam afruar sërish sot dhe nuk më ka kërkuar falje. Pjesa më e rëndësishme ishte afrimi im ndaj teje. Në momentin që ne kemi marrë një konfirmimin nga psikologu jemi të gjithë të barabartë dhe s'kam se të marrë për asysh persona që nuk kontrollojnë veten apo të tjerë që ju japin zemër. Afrimi im erdhi pas disa kërcënimeve nga Meri, theksoj mes tjerash modelja e njohur.